Drejtoria e shërbimeve publike ka konfirmuar ardhjen e pranverës me disa aktivitete që ngjallën qytetin. Nisën me mbjellje të luleve deri te krasitja e pemëve në përhapësirat publike të qytetit. Drejtori Arben Halili ka treguar se me këto aktivitete po synojnë ta bëjnë qytetin të duket pastër e bukur. Si vitet e kaluara dhe këtë vet, domun e kemi paraqitur që me një aktivitet simbolik mbjelljen e luleve pikërisht për ditën e pranverës. Dhe të tregojmë që pranvera është stina më e bukur e vitit, andaj inkurajojmë edhe gjithë qytetarët e tjerë që ta shfrytëzojnë këtë ditë, të mbjellin lule dhe drojtë të ndryshme në për hapësirat e mundshme ku ata kanë mundësi me mbjell. Qoftë rregullimin e burrëve të tyre private apo dhe hapësira tjera publike. Njëjtën kohë, siç po e sheni, janë disa aktivitete që kanë ndodhur. Fillimisht e kemi filluar në qendrën klinike të mjekësisë familjare, ku bashkëresht me mjekët, stafin, ndemës dhe gjithë ata të tjerë që ishin aty, me ndërmorin publik ambiente. Dhe tani jemi në sheshin e qytetit, ku jemi duke bërë mbjelljen e luleve dhe krasitjen e dronjve dekorativ. Aktivitete këto që e fillojnë pikërisht në ditën e pranverës me 21 mars dhe na japin sinjal që për punë edhe më të zellshme dhe më të mira në ditëve në vazhdim. Përveç kompanive të kontraktuara për mirëmbajtje, drejtori Halili inkurajon edhe qytetarët për kujdes ndaj natyrës e hapësirave të gjelbra. Po du me inkuraju në këtë rast të qytetarët që të kujdesen për hapësirat e përbashta, sepse nuk janë vetëm të komunës apo vetëm një kompanie, po janë hapësirat përbashta gjithë qytetarëve të komunës Ferizajt, andaj nuk kemi vend tjetër ku mund jetoj përveç tokës dhe duhet ta kultivojmë bashkarisht. Pikresht janë kompanit të kontraktuara të cilat kanë me kujdes për këto hapësira, duke fillu prej në polja ambientit, kërmë pasërtis dhe kompanis private e cila e ka një pjesë të përgjegjësisë konkretisht qendrën e qytetit. Se cila prej këtyre kompanive ka përgjegjësinë e vetë të kujdesit së hapësira publike. Dua të potencoj një qështje që nuk është tonë më herët, nuk ka hapësir publike të reguluar e cila nuk është në menaxhimin e dikujt për përkujdesje. Andaj, këtu duhet në ndimojnë edhe qytetarët, sepse ne nuk mund kujdesim vetëm ne, nëse vazhdimisht ne kujdesim dhe qytetarët ju, atëherë domon nuk është diçka në rregull, sepse tek e fundit janë hapësira të përbashkëta të gjithëve për një ambient sa më të pastër dhe sa më të mirë. Po besoj që ka me qenë gjendja ma mirë, sepse janë do hapsirat, janë do pozicionet, edhe sa ma shumë njerës që mirën me qështjet në mirëmbojtjes e këtyra hapsirat, asë ma mirë dhe tjetë edhe mjedisi. Këtyra aktiviteteve sot ju bashkan gjithë edhe kryetari Agim Aliu.